Përshëndetje Esmeralda, ne në fakt jemi raportuar edhe ditën e djeshme mbi mënyrën se si policia arriti të zbulojë edhe shumën tjetër prej 404.000 eurosh të fshehura në aspiratorin e banesës së familjes Dobi në zonën e Ysberishit në kryeqytet, një shumë e cila duhet teksuar është ende papronar pasi asnjë person nuk ka pretenduar deri në këto momente që t'i jenë vjedhur këto shuma parash aty ku Rozeta Dobi ka punuar si sanitare edhe në banesat e tjera krahas banesës së Alda Klosit, ku si pas informacioneve të kësajt fundit dhe denoncimit, aty ka vjedhur rreth 120.000 euro. Por, në bisedën e transkriptuar nga agentet e policisë, por edhe oficerit e policisë gjyqësore, rezulton që në dhomën e shëshërimit në Nebir kanë patur këtë bisedë. Avieri i drejtohet Rozetës, pra në nësë ti, çfarë ke thënë ti për mua, ndërsa kjo e fundit është shprehur se asgjë do rri unë këtu, duke në kuptuar faktin që do ta merrte përsipër ajo të gjithë vjedhjen për të lehtësuar pozitën penale të djalit të saj. Nga ana tjetër, Javieri ka vijuar duke u shprehur se lekët atje lart të shtëpia do t'i nxjerrun dhe ka qenë pikërisht ky artikulim i 19 vjeçarit që ka bërë që policia të rikthehet sërish në banesën e tyre në Ysberisht, aty ku në brendësi të aspiratorit u gjetën të fshehura edhe 404.000 euro dhe një shumë tjetër dollarësh amerikan. Nga ana tjetër, biseda ka vijuar me sanitaren Rozeta Dobi, e cila ka kritikuar të birin e saj pra Javierin, sepse se ka marrë shumë para, ka argjuar shumë para, ndërsa ky i fundit 19 vjeçari është shprehur se ka marrë vetëm 50.000, duke në kuptuar apo dyshuar sipas grupit hetimor valutën e euro.